Pas masakrës në Gërdec, e cila mor jetën e 26 njerëzve të pafajshëm që ndronë të një interes ekonomik i palitëshëm, 100 milion eurosh. Në emisionin i Repolitiks në Report TV u publikuan këtë të mërkur nga gazetari Ferdinand Dervishi. Për her të parë, shifra konkrete të kësaj afere që ka produar korupcioni i nivellit të lartë në historin e pluralizmit shqiptarë. Kemi një shpërthim me efekt 2 kiloton, që është një shtata një bombe bërthamore. Në tre tabela të përgatitura është të reguar qartë interesi ekonomik dhe babzia për të fituar në të gjithë historin e gërdecit. Bet fjalë për demontimin vetëm në fazën e parë, atë që u vendosë në VKM për fishekat e Kalashnikovit, mitralozve 12.7 mm dhe kundra i rorve. Kjo tabel e parë të regonë shifrat për municionin 7.62 mm i përdorur për armën Kalashnikov ku të regohet që shtetisht shqiptar i ka shqitur 100 milion fishek kompanis private në 0.00428 dolar së cili dhe ka përfituar 428.000 dolar. Nëse i zbret shifran për 100.000 dolar është të shpenzuar për transportuar të transportuar këto fishek dhe të rrim të cilin e kishtë shteti në beten 328.000 dolar. Ndërsa fitimi i privatit logaritet në 4 milion dolar pasi ka shqitur 1.000 ton bronz për 4.000 dolar toni. Kjo tabel e dytë për municionin 12.7 mm na paracet se shteti Shqiptar ka shqitur 20 milion fishek me rreth 0.025 dolar për copë dhe në fundore ka fituar 414.000 dolar, nërsa privati nga shqitja 1.320 ton bronz ka përfituar 5.360.000 dolar. Një ta skem edhe për municionin 14.5 mm janë shqitur 20 milion copë fishek për 669.000 dolar, zbrit 169 dolarat e transportit që shtetje bënte me shpenzimet e veta, fitimi është vetëm 500.000 dolarë. Dërsa privati nga shqitja e 2.000 ton bronz të përfituar nga demontimi këtyre fishekve ka përfituar 8 milion euro. Pra në total, shqitja e tre lojeve të fishekve, shteti ka arkëtuar 1.3 milion dolar, kurse kompania private, një bashkimi Alba Demil dhe Amerikanët e SAC fitoi 17.3 milion dolar me një fitim 17 erë më shumë se shteti. Por sigurisht zbatimi me suksesi fazës e parë e bërje edhe më të madhe ambicjen për më shumë fitim. Më pasu bën disa manovra dhe shkelje që solën anulimin e demontimit të predhave të mëdha në tre uzinat e tjera për t'i dërguar në ngërdec. Kalimit e artilleria e rënd, që nuk parashikoj as në vëkëmën e miratuar nga qeveria e asaj, por u bë me urder ministri, soli masakrën e ndodhur 15 marsin e vitit 2008.